Por Si jo mund ta vetëm familje. kuptojmë, si mund të kuptojmë që kemi të bëjmë me një person i cili vuan nga depresioni, ka shenja që shfaqen, patjetër që ka, po, Atje, si ti kuptojmë, atje. kjo është e rëndësishme. Atere, si ti kuptojmë? Tani, ne nuk, dhe më thënë, po ti referohemi që mos të futemi në terma Mos klinik futemi apo tek shkencor, manuali juaj, te por themi, manuali le të klinik themi diagnostik. një këshill, një Exact. mesazh për ata të cilët Atere, po na simptomat, ndjekin. shenjat janë shumë të thjeshta. Një individ që absolutisht ka një izolim social, pra izolimi social është shenja e parë, Nuk pra nuk do shoqërohet të me ka, askënd, pra mbyllet në nuk vetë është vete. shoqëruar. A, bravo. Nuk i pëlqen më jeta, vetja, pra vetvlerësimi është shumë i ulët, ka prishmëri shumë të ulta ndaj vetes. Refuzon të hajë ushqim, refuzon të vishet, domethënë refuzon Të pra mirëmbahet, të pra. mirëmbahet, të mbetë i gjenëm, Shfaq nuk është se shenja dashurie për veten të pakta, kam përshtypjen. ah, bravo, niveli shumë i ulët i dashurisë. Pra ka pothuajse nivelin shumë të ulët të dashurisë ndaj vetes, probleme me gjumin, edhe i duket jeta çdo gjë, si të thuash, e pa vlerë, e kot, Pra nuk ka edhe motiv, nuk ofshtën ka shpresë, nuk pa ka motiv, pa motiv, pa shpresë, ambicie. pa ambicie, dhe opsioni mundshëm është largimi, domethënë. Duke pasur idet suicidale që quhen ose idet vretvrasëse e deri te kaktet e vetëdëmtimit apo vetëlëndimit. Pra këto janë ato shenjat klinike, le të themi, në Një njeri përgjithësi. i dhunuar mund të arrijë edhe deri në vetvrasje, me sa Një njeri, duket. shiko tani, unë po pia pak pak kërkim në lidhje me këtë gjë, edhe kam parë që po, patjetër, presioni social dhe le të themi stigmatizimi, presioni shoqërisë dhe në varësi të vendit ku ne jetojmë, sidomos në vendin ton, patjetër apo bullizmi i formave që nga sot Rrjetet mediatike, sociale, po. sociale, edhe fizike, siç ju e thatë, patjetër që mund të jetë një faktor për zhvillimin e çrregullimit të depresionit madhor që mund të shkojë deri në vetvrasje.